Hapësirat rreth rrotull shkollave Gustav Mayer dhe Naim Frashëri, por edhe çerdhes 17 e kopshtit 26 në Tiranë, janë më të sigurta për fëmijët pas ndërhyrjes për rehabilitimin e infrastrukturës dhe krijimin e mjediseve rekreative. Projekti vjen në kuadër të nismës Asphalt Art Initiative nga Bloomberg Philanthropies. Kryebashkiaku Erion Veliaj nënvizoi se nga ky projekt do të përfitojnë edhe shkollat të tjera në kryeqytet. Në shkollat e reja është paramenduar që në fillim brezi i sigurisë, ndërkohë që ne na duhet praktikisht adaptimi shkollave të vjetra ose institucioneve që janë krijuar më përpara dhe ashtu siç kemi parë tek shkolla në Vaqar, lokali ishte në derë shkollës, ti futesh në lokal, por ose trakin në mëngjes apo kafe në varësi të preferencës, pastaj shkon në mësim. Një absurditet që është butaforik as për të qeshur, në fakt nuk bën më një gjë e tillë sepse jetojmë në një situatë ku s'mund tolerohen gjëra të kësaj natyre. Organizata Bloomberg Philanthropies shprehet e gatshme për të zgjeruar bashkëpunimin me Bashkinë e Tiranës. Donim vërtet t'ju atregonim në një ditë me shi si kjo e sotmja, sepse ditët me shi janë ditët më të rrezikshme për fëmijët. Hapësira që kemi shtuar këtu përballë shkollës e ndryshon vërtet mëngjesin gjatë mbërritjes në shkollë dhe largimin e fëmijëve nga shkolla. Fakt është që çdo shkollë dhe qytet meriton një nga këto rrugë dhe ne jemi në rrugën e duhur për të arritur këtë. Këto institucione i bashkohen 6 të tjerave që janë realizuar vitin e shkuar dhe paraprin të paktën 20 shkolla që pritet të transformohen në vijim.